Prej më shumë se një viti, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale vijon të publikojë shifrat e të infektuarve nga COVID-19. 20 veçan, ndërsa edhe numri I personave që kanë humbur jetën nga ky virus. Përkaq, referuar të dhënave të publikuara nga INSTAT nga prilli 2020 deri në mars të 2021-shit, janë shënuar në nivel kombëtar rreth 9300 vdekje shtesë në krahasim me periudhat përkatëse të vitit të mëparshëm, kur virusi nuk ishte I pranishëm. Gjatë kësaj periudhe 12 mujore, kanë humbur jetën rreth 31000 persona nga 21080 persona në periudhën prill 2019-mars 2020, me një rritje prej 42.7%. Në tre mujorin e parë rekordin e mban Tirana, ndjekur nga Vlora, ndërsa Durrësi rënditet I treti me 72.9% më shumë. Ndërkohë, vlen për të theksuar që është pamundur të informohesh nga institucionet shëndetësore në Durrës mbi shifrat, pasi asnjëri prej tyre nuk them përgjigje kur I kërkohet informacion mbi këtë çështje. Kjo ngrehje dyshimi mbi vërtetësinë e shifrave që ofrohet në qendër, pasi mungesa informacioni dhe transparencës janë shtruar në kryefjalën e këtyre institucioneve.